Si duhet, krejt sot i di, krejt mirë. Ma mirë se të di. Fluturo. Atje në punë. E vaj. Ja bon të gjitha testet. Po më qenë në punë atje. Kur u ngrit ai. Tha ai s'vjen më. Pse? Se di. Edhe avionit i bëhen testet, të gjitha. Të gjitha me deklaratë, ngelen aty, që për të pa masanej, çfarë ndodh kur ndodhi e keqe. Krejt. Mirë po ata s'kanë testu i gjë. S'kanë testu kryesore. Ata nuk e di se çka vendos Allahu xhele xhelaluhu. Ky do të futet në lojë, do të dali vdek. Ta s'di gjë. Kemi letrat në ka dalë mirë, kompjutri. Po, e di që ka dalë mirë. Kemi letrat, marrë letrat. Ai vdes aty. Ai a vdekja e tij është paralajmërim për ne. Për mu. E fillu marrë ilaçe dikush, kush ka marrë ilaçe, kush s'ka marrë ilaçe. Është paralajmërim për këta njeri. Se Allahu xhele xhelaluhu po ja merr shpirtin atij që normalisht për momentin është ma i zoti se sa të gjithë ne që jemi këtu. 8 sekonda 100 metra. Vrap. Se di, unë mund të çoj të për 15-20 sekonda. Kur kam qenë me atë moshën teme, e i zeqi, më falni ke, ke 17 e kam ba për 11. Dola në vendim. Të fluturu. Pak pa fluturu. Edhe të gjitha në rregull. Kur vjen puna, është paralajmërim, o vëlla. Le 2026. Po shih mëngjesin e sotshëm. Të gjithë kanë thonë atëherë me Zoti i bekoftë. Regju, mos e prit mëngjesin. U çova në mëngjes, mos e prit darkën. Nuk e di që ka. Se unë pa të zëj, kur atij që i dalin testet gjitha mirë, që fluturon edhe nalt, vjen puna të dorëzohet vdiq. Tjetri, duke majtë atë fjalimin, president, se këto kanë mandat, mandat pavdekshëm këto. Domethënë, ja kanë dediku vetës, ja kanë dediku dhe njerëzit. Bile i pjesë e njerëzit ju thonë, t'japim ka ditë tona në të merr sa të dush. Se i kishin vetë, po, ditë të veta në dorë, e ne e japin atij. Vetëm të tjetër, edhe ai shnoshet. Po thu dhe, po marr ditë e këtyre sotëm. Po jo, ora nuk merr, as orën e këtyre jo. As minutën e këtyre jo. Ti do marrësh ato që të ka caktuar në zë. Do me mohu, mohoje. Por mos harro se s'ke dalë në asnjë aspekt të jetës kundër ligjit atij. Këtë oksigjen ke thithë këtu, këtë trup ke pas këtu, këtë ujë ke pi këtu, këtu ke jetu, me këtë shpi, s'ke ka shko pa u detyru me hy dhe ka shpia tjetër. Aty ke banesë varre. Nuk e ka të shkojsh, pa u fut edhe aty. Shko ka dur. Pra, edhe ti që ke thonë, që unë nuk e njoh, madhninë e Zotit xhele xhelaluhu, edhe ti aty ke shku, ke për shku. Se si më thënë probleme tjera. Pra, është paralajmërim për ne. Ti mos u përgatit me festu 2026. Nuk ka rëndësi kjo. E rëndësishme është a të bëjnë e pa gjinore. A të bëjnë e pa i hym hak kujt. A e mëlle i di me djersën tate. A e mëlle i di duke qenë i sinqert me Zotin duke falë namazën. Këta janë kryesorët. Masanej kujdes se për çdo mas çdo minuti apo mas çdo frymarrje rinovohet jeta jonë. E zorë frymën? Furnizohesh për dyti. Vallaj për së dyti është jetë e re, o vëllezër. Jo muj, jo viti, jo java, jo 2026, po mas çdo frymarrje Allahu ta rinovoj prapë. Se mas çdo nxjerrje të kësaj fryme, s'mund marrësh më. Çfarë pati thot, s'u mush me frymë. Nuk u mush. Po pse s'u mush? A e ke mush rritë, dhe? A mure para 2 sekondeve? Nuk u mush më. Ngeli. Pse ngeli? Ngeli sepse kështu ta ka caktuar i madhi Zoti. Pra, pregatitu për këta o vëllezër. A e mëlle i di? Me bamirësi. Me bamirësi. Se do të të ndihmojë ke shpia tjetër. Atë në banesë varrit. Kjo do të ndihmojë shumë. Do të shkojë përpara teje. Ke për ta gjetur shpinë tjetër aty? Me dritare që shikon xhenetin. Ke për t'i gjetë melekët e Zotit xhele xhelaluhu, duke të prit, çfarë presidenti, presidenti për e ka në i vendit, xhehenem se ka vra njerëzit, ka shkatërru popullin e vet. Vazhdo këtë gjë, bjeri, po kujdes, se do hysh atje. Ndërsa këtë njeriu, pra që i ka rujtë të farzet, nuk i ka hym hakun atij, po ju ka bo dhe mirë njerëzve të tjerë. Se ka thonë çka ka ra dorë, më ka dhonë i madhi Zot. Gjithë për vete s'kam ku ta çoj, do t'u jap edhe tjerëve. E çfarë ndodh është atje? Shpia e parë, e dyta, më falni. Shpia e dytë. E pret atje, që s'krahasohet me asnjë lloj gjëje.